Përshëndetje, miq të nderuar. Sot jemi këtu së bashku, si zakonisht që tani jemi duke operuar, vepruar nëpërmjet rrjeteve sociale, online këtu në bashkësinë që kemi hap të faqe online, që të jemi në kontakt drejt për drejt me gjithë anëtarët e bashkësisë ungjëllore fitoria, po edhe me magjer, që të inkurajohemi me njëri tjetrin. Shpresoj që mas parti të jeni mirë gjithë ju dhe familjet e juja, dhe besoj që dora e Zotit është duke u mbrojtur dhe hiri i Perëndis është duke u mbrojtur dhe duke kujdesur për secilin prej nesh. Derisa jemi ende duke kaluar në këto vështirësi, nganjëherë duken që zvoglohen, nganjëherë duken se vështirësohen, por sido që të jetë sytë tonë, le t'i mbajmë tek Zoti Jezus, t'i mbështetemi në Zotin Jezus dhe të marrim shpresë dhe forcë për të jetuar jetën dhe thirrjen që Zoti e ka për secilin prej nesh. Sikur pari ka thonë që asgjë nuk mund të na ndajë nga dashuria e Perëndis. As vdekja, as jeta, fatkeqësitë, smundjet, vështirësitë e ndryshme, asgjë nuk mund të na ndajë nga dashuria e Zotit që Zoti ka për ne. Dhe kjo na bën që ne të qëndrojmë fuqishëm në thirrjen dhe dashurinë tonë që e kemi për Zotin ton Jezus. Nganjëherë duket se si e çuditshme, sepse në një pjesë ku Jezusi thot në fund të ungjillit që unë do të jem me ju deri në mbarim të këtyre ditëve, pra i bën që Zoti Jezus ka premtuar që ai të jetë me ne në çdo ditë, në çdo kohë dhe në çdo moment. Kjo është e vërteta çfarë thot fjala e Perëndis dhe siguria që ne kemi në Zotin. Por në anën tjetër, kur ndodhin këto fatkeqësi, këto pandemi edhe fatkeqësitë ndryshme, ne mund të pyesim ose të themi se Zoti Jezus ti je me ne, por çfarë do të ndodhë nesër dhe çfarë do të ndodhë të ardhmen. Në një farë mënyrë, frika dhe paniku na sulmojnë gjithnjë, sepse janë armë më të fuqishme të djallit. Por Zoti Jezus është me ne në çdo kohë dhe në çdo situatë. Perëndia kur nuk ndryshon. Situatat tona mund të ndryshojnë, jetat mund të ndryshojnë, ngjarjet mund të jenë nga më të ndryshme, por Perëndia është Perëndia Abrahamit, Isakut, Jakobit, Perëndia i premtimeve, Perëndia i beslidhjes, Perëndia i fjalës ti që e ka dhënë për të gjithë neve. Fjala e Perëndis thotë që Perëndia kur nuk ndryshon. Ai është i njëjti. Zoti Jezus është i njëjti dje, sot dhe nesër përgjithmonë është i njëjti. Mbrojtja tina, dashuria tina, dora tina është mik im i dashur, është mbi ty, mbi familjen tënde, duke të mbrojtur dhe duke kujdesur për gjithçka çfarë ne kemi nevojë në këto ditë. Por derisa ne jemi të mbyllur në këtë karantinë, në këtë izolim, në shtëpitë tona, normal që nuk është edhe aq e lehtë për të kaluar. Por në qoftë se ne mbajmë syt tek Zoti Jezus, zemrën tonë tek fjala e Perëndis, ushqemi dhe ndërtojmë një marrëdhënie të shëndoshme me Zotin ton, gjithçka është e mundshme për të kaluar. Desha të ju inkurajoj sot, miq të dashur, me një fjalë dhe me një histori që është tek veprat e apostujve. Nëse keni pa apostulli Paul se si ka vepruar derisa ai ishte futur në burg bashkë me Silën, dhe këtë histori mund ta gjoni tek veprat e apostujve kapitulli 16, duke filluar nga vargjet 23-24, se si ndodhi kjo histori. Është një histori e gjatë, por ne e shohim se Zoti kishte folur Paulit dhe Silës që ata të shkonin në Maqedoni, edhe ishin nisur për të bërë vullnetin e Perëndis në thirrjen e Zotit, dhe aty kishin hasur në një grup që ishte një magjistare, duke mashtruar me lutjet e saj, me punët e saj të ndyra, dhe kur takohet me apostulin Paul, aty është një takim në mes të dritës dhe errësirës.
Dhe kjo rësirë, kjo grua reagon. Dhe pastaj Pali kundërshton këtë grua të frymë të ndyrë që ishte vendosur nga këtë grua dhe kjo frymë largohet dhe kjo grua largohet hik. Pastaj shumë njerëz akuzojnë Polin në këtë pjesë shohim që se kishte bërë këtë vepër dhe shumë njerëz ishin lidhur me atë grup dhe ajo grup pante përfitime të mëdha nëpërmjet frymave të rrësirës, nëpërmjet djallit, por Zoti Jezus e mposhti ato nëpërmjet Polit duke qortuar dhe kundërshtuar. Mirë, por kjo po e madhe dhe njerëzit ngritën një farlloj padije, kundërshtimi ndaj apostullit Paul dhe më në fund ata vendosin që të dënojnë me burg. Dhe në vargu 20 thuhet dhe si u paraqitën praetorëve thanë: "Këta njerëz që janë judej trubullojnë qytetin tonë dhe predikojnë zakone që për ne që jemi romak nuk është e lishme t'i pranojmë dhe t'i bëjmë." Atëherë turma u lëshuan të gjithë bashkë kundër tyre dhe pretetorët u agrisin në rrobat dhe urdhruan t'i ranin me shkupi. Dhe si i ranë më shumë, goditje i futën në burg duke urdhruar rujtarët e burgut t'i ruajnë me kujdes. Pra, në misionin e Polit dhe thirrjen e Zotit që ishte mbi Polin, apostulin Paul, ai kishte momente shumë të mira, por kishte edhe momente shumë të vështira në jetën e tij. Por çfarë është interesant e rëndësishme që ne të shohim se apostulli Paul kishte besimin e fuqishëm në çdo provë, në çdo situatë, në të mirë dhe në të keq. Qëndrimi i tij në besim ishte këmbgulës i fortë. Në këto momente ne e shohim, thot te vargu 24, ky si mori një urdhër të tillë, i futi në pjesën më të mbrëmshme të burgut dhe u ashtrëngoi këmbët me dru. Por aty nga mesnata Pali dhe Sila po luteshin dhe i këndonin himne Perëndis dhe i burgosuri i dëgjonte. Dua të ndalem miq të dashur të kjo pikë, të kjo pjesë. Pali ishte duke shërbyar Zotit dhe për një moment erdha ja arrestimi, vështësia e vendosën në burg. Dhe në atë burg të mbyllur, Pali do të kishte shumë mundësi që të ankohej dhe të rënkohej dhe të thoshte shumë gjona tek Perëndia. Pse Zot, unë shëptori yt, jam në burg, pse Zot nuk më ndihmove, pse Zot nuk je në këto momente me ne, edhe shumë gjona të ndryshme. Por Pali nuk e zgjedhi këtë mënyrë. Ma vonë ne shohim se ai zgjedh në mënyrë të tjetër. Pra dua që të lidhem me historinë në të cilën ne ndodhemi sot, në këtë pandemi, në këtë burgosje, në këtë izolim në shtëpitë tona, me cënimin e të drejtës që nuk mundesh me dalë nga frika e pandemisë, në këtë karantinë është njëjta histori sikur Pali që ishte në burg. Çfarë duhet të bëjmë ne gjatë kësaj kohe të karantinës? Duke ankuar, Zot ku je? Zot, çka është bë me kishën tonë kështu pse u dash më mbyll kisha? Zot, pse nuk po vepron? Ne shërptorët e ty, si duhet të jemi të mbyllur në këtë mënyrë? Me fjalë të tjera, lindë e pyetja, Zot, ku je në këtë situatë, në këtë izolim, në këtë karantinë? Mund ta quajmë në këtë burg, sikur ishte apostulli Paul. Mirë po, sot duhet ju vërejë me këtë mësim, me këtë predikim të dashur. Apostulli Paul kishte shumë arsye për të ankuar te Zoti. Po ai nuk e zgjodhi asnjërin nga ato për të ankuar dhe për të ankuar te Zoti. Çfarë bëni? Çfarë veproi apostulli Paul? Thuhet në vargu 25, por aty nga mesnata, Pali dhe Sila po luteshin dhe këndonin himne Perëndis dhe të burgosurit i dëgjonin. Ata zgjedhen që të lavdrojnë Zotin, të adhurojnë Zotin, të nderojnë Perëndin. Në këtë kohë është një kohë veçantë që ne të nderojmë Zotin, të lavdrojmë Zotin, të adhurojmë, të mendojmë dhe të kemi një marrëdhënie të thellë me Zotin ton Jezus.
Ndoshta më përpara shumë kemi qenë të zonë me shërbesat, me punë, me aktivitetet e kishës, por tani është koha që të rrim me kreun e kishës, me kreun e bashkësisë, që është Zoti Jezus, që të zhvallojmë një marrëdhënie të fortë intime në mes nesh dhe atina, duke dëgjuar dhe duke shikuar Zotin Perëndin tonë. Kështu që është një kohë e favorshme që ne të lavdrojmë Zotin në shtëpitë tona, me anëtarët e familjes tonë, me njerëzit tonë, në mënyrën online, nëpërmjet rrjeteve sociale, që të ndajmë fjalën e Perëndis, në vend që të rankohemi dhe të shikojmë nga dritarja se çfarë është duke ndodhur me këtë botë. Pa ka rëndësi se çfarë është duke ndodhur me këtë botë. Rëndësi ka që ne të lavdrojmë Zotin tonë, sepse derisa bashkësitë besimtarë, sot me qindra mijë besimtarë, me miliona në këtë botën, janë duke mbledhur dhe duke lavdruar Zotin, duke adhuruar dhe duke ngritur lart emrin e Perëndis, Zoti Perëndia është në veprim. Zoti Perëndia është duke mposhtur këtë pandemi, këtë smundje, dhe ne besojmë shpejt që të kthehemi në jetën që ishim, që të kemi mundësi me qenë me miq, me vëllezër dhe me motra, me të afërmit tonë, me familjarët tonë, e mu liru nga kjo frikë dhe panik që ka sjell ky virus. Derisa ekonomia është duke damtuar, duke shkatruar në të gjithë botën, me qindra mijë, miliona besimtarë janë duke lutur që Perëndia të shtrit dorën e tij mbi këtë botë, që hiri i Zotit të veprojë. Derisa ne lutem, shumë gjëra ndodhin, jo diçka. Shumë gjëra ndodhin sepse Perëndia dridh tokën nëpërmjet të lutjeve të shëmtorëve të tij. Dhe më vonë e shohim në 26 thot, por befas u bën një tërmet i madh, sa që tundën themelet e burgut dhe me njëherë hapen të gjitha dyert dhe të gjithve i u zgjidhen prangat. Wow, kjo është një mrekulli e madhe, sepse në fuqinë e lutjes pali ishte në atë burg, dhe ai nuk ishte kap nga ato hekra duke rënkuar, duke dridhur, duke rënkuar, o Zot, kush ka drejtësi për mua, kush mund të më shpëtoj? Sikur ne e bëjmë njerëzit sot në balkonet e tyre, duke pritur se çfarë duke ndodhur. Por pali dhe silla u ulen, qëndruan aty, lavdruan Zotin, ngritën lart emrin e Perëndis, e nderuan Zotin, pa asnjë frikë dhe asnjë panik se çfarë do të ndodhte të nesërmen. Por Perëndia i shpërblej besnikët e tij, dhe shpërblimi është se tërmeti aq i madh erdhi, burgjet u hapen, prongat rënë nga durët dhe këmbët e tyre dhe ata dulen të lirë jashtë burgut. Roja deshi të bëjnë vetvrasje sepse kishte frikë të madhe nga ata që kishin ngarkuar me këtë përgjithësi. Por Pali tha, mos i bën asgjë të keqe vetvetes tonë. Dhe ma vonë shohim që njerëzit u kthyen në besim, roja dhe të tjerë, për shkak të veprës madhështore që Perëndia e ka bërë. Le të shohim veten tonë në këtë kohë të adhurimit, lavdrimit, duke ngritur lart emrin e Perëndis. Le të shohim këta rujtar sikur njerëz që kanë nevojë për Zotin. Dhe njerëzit nuk shpëtohen duke dëgjuar të krishterët me ankime dhe me rënkime, por Zoti lëviz kur të krishterët besimtarë lavdrojnë, adhurojnë dhe ngresin lart emrin e Perëndis. Njerëzit mund të shpëtohen. Pali nuk shkoi te ky njeri për t'i thonë, a dëshiron të besosh në Zotin, sepse ishte në një pozicion të rëndë brenda burgut, të kroja. Por e la që Perëndia të folë nëpërmjet fuqisë së manifestimit të tij. Dhe rujtari pa këtë gjë dhe u befasua se çfarë ishte duke ndodhur. Dhe me vonë e shohim sepse ai u kthye në besim. Dhe i tha, Zotri, çfarë duhet të bëjmë që të shpëtohem? Beso në Zotin Jezu Krisht dhe do të shpëtohesh ti dhe shtëpia e jote. Zoti Jezu Krisht do të shpëtojë vendin tonë, familjet tona, kombet tona, botën, nëpërmjet asaj që të krishterët mbledhen duke adhuruar Zotin, duke lavdruar Zotin, duke mbajtur duart lart. Vëllezër dhe motra, para se të përfundojmë, dua të inkurajoj me historinë para sa ditësh që postova dhe në Facebook,
me historinë kur Mosiv ishte duke i mbajtur duart lart. Dhe në luftën mes popullit të Izraelit dhe filistinëve, Zoti kishte thënë Mosiv, derisa ti mban duart lart, betejë do të jetë në favorin e juaj. Dhe populli i Izraelit do të mposhtë armiqtë e tij. Por Mosiv shpesh kishin lodhur duart dhe kishin rënë poshtë. Të tjerë shkojnë mbrapa aty dhe mbajnë duart e tij lart, duke shtrënguar dhe duke mbajtur duart lart, sepse fitoria ishte duke mbajtur duart lart. Unë dua t'ju kërkoj miq, le të mbajmë duart lart në adhurim, sikur Pali dhe Silla, sikur Mosiv me njerëzit e Perëndis, popullin e zgjedhur të Izraelit. Fitoria është e garantuar, fitoria i takon Perëndis Zotit tonë të gjallë, derisa ne mbajmë duart lart. Le të heqim dorë nga çdo ankim, nga çdo rënkim, nga çdo ankesë që ne bëjmë përpara Perëndis. Por le të falenderojmë Zotin çdo kohë duke mbajtur duart tonë lart dhe duke ndihmuar njëri tjetrin për të mbajtur duart tonë lart, duke inkurajuar njëri tjetrin, le të lutemi të falenderojmë Zotin dhe të ndrojmë Zotin. Kështu që duhet të kthehemi tek ajo që e nisa më herët. Zoti Jezus ka thonë që ai do të jetë me ne, është premtim, tërë ditët e kësaj bote. Ai është në mesin tonë dhe ai është mbrojtja jonë, është Zoti jonë, është shpëtimtari jonë. Kur ne nuk dimë çfarë të bëjmë, le të kërkojmë atij, sepse ai është në mesin tonë. Para disa kohësh më pyetën disa miq në kontakt që ishim në rrjetet sociale se si duhet më lutë, se si duhet me kërku Zotit mbrojtjen e Perëndis. Kuj duhet i lutem, si duhet të drejtohem, ku mund të jemi sigurt? Dhe i thash, miqtë e dashur, po i tregoj në të vërtetë çfarë thot fjala e Perëndis. Lutju atij që është i gjallë. Kërkoj atij që është i gjallë. Edhe ai është Zoti Jezus, i cili ka vesh për të dëgjuar dhe ka sy për të pa aty. Është i gjallë dhe është në mesin tonë. Dhe befas këta njerëz kanë filluar që të lutën duke kërkuar mbrojtjen e Zotit Jezus mbi familjet e tyre, mbi këtë virus dhe mbi çdo gjë të keqe. Zoti na bekoft, vëllezër dhe motra, faleminderit që ndat këtë kohë me neve, që të jemi së bashku për këto pak minuta këtë ditë. Vazhdoni sot që të keni një kohë lutje në shtëpitë juaja. Vazhdoni çdo ditë duke mbajtur duart lart dhe mos shko duke kapur pas hekra, duke ankuar o Zot, o Zot, o Zot ku je? Sepse Zoti është aty me ty. Zoti është në shtëpinë tonë, në familjen tonë. Nderoje, adhuroje, lavdroje. Dhe Zoti jon shpërthen në dyert e burgut. Zoti jon Jezus do të shpërthej dyert e kësaj karantine, kësaj izolimi dhe do të na jap lirinë për të dalë, për të shpallur fjalën e Perëndis, jo vetëm online, por në të gjithë njerëzit, për t'ju treguar lavdinë e Perëndis. Kështu që Zoti bekoft të gjithëve miqtë e dashur.